Edhe qytetarët rrinë, nuk e votojnë partinë, po e votojnë ai që 20 vjet o dek Rugova, thojnë partia Rugova. Po. Asnjani që aty që është, s'ka pi kafe me Rugovën. Parlament. Unë e kom pi kafe vene, kemi nejtë bashkë, më dhinë. Ma shumë kom unë arsye me thonë që unë e kom mek Rugovën, se ata. Tani, këto, këto... Po dhe partia juaj njihet si partia e Thaçit. Po, po, po. Nuk keni kriju një njeri tjetër, një kult tjetër të jo, dikujt tjetër? Jo, na kemi pasur edhe tre kryetarë tjerë. Edhe kërkush s'thot për ata tjerë. A i përmen kush administrator tjerë përveç Kushnerit në Kosovë? Hajtë më thuj. Kushneri u konë. Tjerë, pyeti, pyeti 90% e qytetarëve që u di në emna tjerëve. E rikthen Hashim Thaçi po u kthye në Kosovë edhe njëherë Partinë Demokratike atje ku ishte? Po mu kthy në Partinë Demokratike, kthe.